është e disata herë që qeveria e Shqipërisë po këmbgul me forcë për të kaluar një nism për të cilën jo vetëm partnerët ndërkombëtar, siç janë Bashkimi Evropian, Fondi Monetar Ndërkombëtar, por dhe partnerët e tjerë, por njëkohësisht edhe grupet e tjera shumë të rëndësishme të interesit brenda vendit janë shprehur kundër. Por ka një diferencë. Në qoftë se vendet e Bashkimit Evropian dhe partnerët tanë ndërkombëtar janë shprehur, le të themi, kundërshtues në raport me standardet, pra nuk janë shprehur kundërshtues në parim. Ata nuk e kundërshtojnë në parim mundësinë e një amnistie fiskale, por mbështesin mënyrën se si ligji shqiptar është ofruar, një ligj i cili nuk ofron instrumente të mjaftueshme të filtrimit dhe të parandalimit për pastrimin e parave dhe për financimin e terrorizmit. Dhe mendoj që ky është problemi thelbësor fondamental. Nuk është, si që po e servir kryeministri, si një shqetësim i joni për Bashkimin Evropian, por është një shqetësim se në qoftë se vendet e Bashkimit Evropian i kanë bërë paralajmërime serioze, sigurisht që kjo mund të cënojë rënd interesat e ekonomisë vendit dhe interesat e shoqërisë shqiptare. Së dyti, një grup tjetër interesi që kanë qenë krejtësisht kundër janë dhomat e tregtisë, përfshirë dhomën amerikane, dhomën gjermane dhe sigurisht edhe shumë grupe tjera interesish, ekspertë të caktuar e tjerë, përfshirë edhe mua personalisht. Dhe arsyet në këtë rast lidhen me aspektet të tjera të dëmit që i shkaktojnë reforma ose pseudo-reforma dhe thoja të tilla në raport me klimën e biznesit. Pra shkelin principet e barazisë, shkelin principet e konkurencës së ndershme, prishin rregullat e lojës, krijojnë përcjellin një moral negativ në kulturën e mosbatimit ligjit në një vend që është problematik edhe tashmë mjaftueshëm në raport me kulturën e ligjit. Këto mendoj janë arsyet dhe shqetësimet që kanë paraqitur të dy grupet e interesit, të cilave ju duhet përgjigjur me argument dhe jo me nervozizëm. Po,